Mamacita, ku ju kam? E jeni përgatisim së bashku të biskotat akullore që bëhen shpejt për vetëm 5 minuta me 2 përbërës, siç është pana dhe biskota. Ata të herajnë panën e ftohtë direkt nga frigoriferi derisa të bëhet matë shkumoze. Në një tavë kam hedhur biskota, 12 na duhen në këtë rast. I kam hedhur kremi për sipër, kam liveluar mirë dhe më pas e kam mbuluar me 12 biskota të tjera. E kam mbështjellë me letë të telefonit dhe në frigorifer për 4 orë ose 3. Dhe siç e shikoni nga pamja është mrekullia vet. Unë sapo i nxjerra nga frigoriferi nuk i pash më sepse fluturuan nga aq të mira sa ishin. Ndaj nëse i përgatisni, ju bëftë mirë dhe mos harroni të bëni like, save dhe share me miqtë tuaj se do ju falenderojnë.